Kush ka hekër? Po pse u me çfarë do shkoj, me dur në xhep a ke krye? Po shkoj me kallash, o burr. T'ja japja dy herë kallashet unë, pa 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 pa, ti ta shohësh ujkun ditu ik me elektrik Po mbrap. Budalla, ti të reme shtu, pa marrë rrugën e koma, ikën mrapsh, ti ke byll ti të vish tu, jo ti, po janë të rrallë burrë që vendu. Do të kesh dy pllom mustegje të rishtu. O plak, po si ja bo për të hongër atje, si ha, si pi mërë? Ha? Po qa kinxhi javë, kinxhi prishet e. E, o daj, po ky është manipulues, është, e di qa bo kjo apo jo? Ky shko futet live atje, bo ne video, hik rrin në qytet, ky se s'rri atje po bo kote. Ujku, e, pasi njef ujkun, ti se ujku është tek e vjetër. Ujku shko rri atje, thot jam kaçak, jam kaçak, sa të mbylli live-in, i hyp renxhit edhe raket për poshtë. S'pyt ma për kaçak, qenë nga mrapa. Ja fut shko ke shtëpia. Pastaj nesër prapa atje del gjithë ditën po xhira. Më rrok shtëpia, kështu që rri, kështu siç rri ti rri dhe unë o vlla. Futem një orë live Malta jam kaçak me në bunker aty. E sa të mbyll live-in xhiroj gomat, iki. Trimi gjyshi. Nuk flen Malti o ujk. Gabime ke se nuk i hajnë njerëzit të budalliqe. Nuk e njeh gjyshin ti, po, se po ta njohsh. Ku ka renxh, thot njona, ja kanë marrë, po çfarë si ka renxh ai, kush ja merr renxh aty më rëf shtëpisë, ai rri me kallash me vete. Dhe ujku është burr me ta bën, ujku është shumë, do shihni ujkun kështu më rëf shtëpisë, sa serioz është live apo jo? Ujku i ka shok të rrallë. Shok që ka ujku më rëf shtëpisë, janë. Po si njohin ta, jo, se ta shohin tu nëpër internet aty po. Ujku e ka mendjen vetë për biznes, është për blektori, për gjonat, me ujkun ulesh në tavolinë, pas bone muhabet biznes, është çohet ti ka tavolina ujku. Nuk rrije me gjuhë kardhiqet e tuja, qa fol ti, qa po ti, apo jo ujk? E, bravo, Shin. Po ja përmen Amerikën në tavolinë u vrave me rëp shtëpie. A ik Levisi Korçës, një dy të thotë du të ikë në Amerikë, qa mendimi ke për atë? Po ti ke rrugë të martë, Krisi. Bre, Po ujk, a është e vërtet me rëp shtëpie që ata që rrinë në Amerikë, jo të gjithë, po gjysmat kanë kalu ka trutë, se Amerika është shumë vend i mbyllë kështu për kufizim. Zoti falë të mes, a kupton? Jam me besimtar, respekt për shqiptarët që jetojnë në Amerikë, po unë më qenë, unë jam shumë të por dhe e bëj godi, bëj shurrën. E, po Enver Hoxha ka dash Amerikën? Amerikon dhe Enver Hoxha i ke mos la koqet. Po kush ka qenë atëherë, ku ka qenë Enver Hoxha diktator, kush ka pas qenë kryeministri i Amerikës? E ma men? Je cak që i fu tjerë. Kush ka qenë o daj? Bushi. Ai George Bush i vjetër, se dy George Busha ka qenë, a? Po të përgjotësi amerikane ujë. Ah, po pa di big të fort, dhe i këtu di, di këtu jam gjyshi. O, qa ujë, bo, me rëfshje. O, ujë, ka ditë që, e di që e brapa bota, apo jo? Apo se ke kuptuar akoma? E di, shoku, e di. O, plak, si ka mundësi ti rrin mal ha mira, ne nuk shnoshësh, më vlla, pse shnoshësh ti? E të keqen gjyshi sa ka i edhe. E vdekt familja ujk, nuk e harroj gjithë jetën unë, sa kam qesh me ty, unë s'kam qesh në herë në gjithë jetën. Sa kam qesh me ty, e me rëp shpije. Kur ti flet seriozisht, mu më dhitu qesh me rëp shpije, se maj do të qesh më. Po ku bëhet film me ujku në vllaj, ujku të bë me qesh o vlla. Do të me vu nej maskë që mos shohin në kamera që po qesh. o. Tu dhitu qesh o burr. Me rëp shpijen. Trego pak për xhirimet e filmit. E di që qetësi jam shoku këtu, sa rri këtu më qetësohet shpirti. Më mirë me ne se sa të rish me best friend. E kupton, e popull këtë. O ujk, a ke shok o vlla? Ka më shok miq mirë, po nuk rri, nuk rrish 24 orë, se çdo njeri ka punë të vetën. Po sa, qa mendimi ke për shoqërinë vlla? Shok besës i rujt Zoti, atë që jenë popull kot s'ke që do. Që të lenë pushkën faqe. Tamam. Më mirë ma dy shok që janë besës që nuk qesin dojnë vdekje, se sa i qind e të lenë në rrugët. A i ke provu në herë shok këto ujk, këto që thuti që ta merr menja që i ke shok, a i ke provu në ditë vështira të kanë ndihmu? Normal në ndihmojmë se unë kam miq e shok si vetë e burrë më të bën, unë s'merrem me mashtrus. Ai deluksi, deluksi, do fort ty. E, ka pas xixa mes Deluxit edhe Ujkut, me rëmë shpije. Ujku i tha Deluxit vetëm post kapa, unë ja mbylla muhabetin të dyve. Si lejur më uzi e por se, e Deluxi nuk është çun i keq, a kupton po. Edhe i bo ka gabimet e veta, po Ujku është djalë tamam, me rëmë shpije. Ujku, o Ujk, në ty unë du t'ika ne ka Tajlanda, me rëmë shpije, ne. A ne ka tre komshat, a ne. Ka Tajlanda. Miku im, unë çdo vend me desh me shku, unë po nuk pate xhepën e 90, me shku si Gadaf, nuk shkoj unë mas robët, pres rob ku ne mbrej gjumi me dal me pi kafe, ose nuk jam, Po pra dhe unë ashtu, ashtu jam. unë. nuk jam i varë nga askush unë, unë po nuk pate xhepën e 90, nuk shkoj mas i vend me mashtru rrugën me Florin. E, o, ujk, shi qa thot njoni? Thot, thuj ujku, thot, mos, mos me qenë Amerika, Serbia e hedh Shqipërinë në det, thot. Ka drejt tu me rëfshi, se Amerika na mbron neve, na do. Se Amerika ka armë luftarake më të fuqishme në botë. Mirë, a, a e do marrë me komentues? Ke Po fitu? shuar, thot, se Amerika është me ne, më shoku. Rusi është me Serbë. Pa ik mër zotni, ik, ik mër me gjithë kanibale, me gjithë çifutë, zotin e fal, ik re shok më rahat, mos më bëj shqetësim. Ik re shok, do më bë mëllim me kaptenët e mua. E ik re, Kosova me Shqipërinë, pyeteve Ballkanin me Gërmëndë, që që thot ti Serbia? Po Serbia është zero dhe okej. Serbia, pa Serbia, Serbia për ty, Serbia është zero për shi pa shime. Po Shqipëria e O vlla, ne po të bona Kosovë, Shqipëri, aty që i bëjmë Serbit, e po na hyj Rusi, o daj. Po hyni Rusi, po fut Rusi, pastaj të futet Amerika për ne. jo, dhe çfarë. Si thot ujku, dal tu ndritare, thot edhe, hop, nuk më vesh të politikë ke luftë dhe dio shik se je. po më ka mësu daja, mu më ka fol daja, mu është, si që kujt do ti se. Hele mër ti, mos bët prish gojën. Ty Amerikanit të ka shkatru me rraj me degë, për ik më lë rahat me gjithë çifutë kanibal, më lë rahat, o mik. A do më prish Më ka shkatru mu, që na ka shkatru Amerikani neve, më që domi na ka bo. Se ku di gjoni? Po mi pa ma thuj që domi na ka bo Amerikani neve. Amerikani ka vra pleqe gra e fëmijë, ka fut gjithë botën në luftë, tu bo kasaphone, ku merr vesh ti je në alfabet. Do o mik. shoku e ngatro me Serbin, jo me Amerikanin e. Po zotni je në alfabet për këto, mos u merr me këtë sport, nuk ka sport jo. Jo shoku. Jo më shoku. Pasarsi e Enver Hoxhës. E, mor ujk, mor ujk. Një Amerikan. Si thot ujku, që ti, spion amerikan, ku je? Si thot ujku, bukën s'ta kom hongër, momën s'ta kom qi. Ujku legjend, me rëfshi e i bo dhe ujk. Uj, ke ra i qika, uj, ke ra, si e mos i më përpara, vlla, nuk e di, a, a ke ra ndëre dashuri ti që u largove nga rrjetet sociale qenë e njona që ta mlodhin, nuk e di, se u largove. Nëse nëse kujto se je vetë jo, po. Ha? Mos më ngatro me vetën o shik. Jo më dha, unë po të bëj pyetje ta më po të them a re mrena. Pa burrë shqipnie, ko që ku që ko me o të rallak. O budalla. Po më kruhet dora, me këtë dorë në majtë, mirë, merr lek apo jep lek o ujk? A daj? Me këtë, merr lek apo jep lek? Po, po. He. Ujku është akoma ala me kasetat me shirit, thot një unit. A mo, mo burr. Po mirë, s'ka faj ka janë, burr, se... O ujk, qa menimi ke, vlla, rrjen në Shqipëri as rrihet tash, ta bëj pyetje. Se unë s'du më ardhë më në Shqipëri, mu s'pëlqe, unë shqiptar ti du, po vendin tim nuk e du, vlla. Je tradhtar, unë këtu do Po pse të tradhtar shoku? Del ti tu tu thon, hajde mu loni gropa tu kur ti në tu mu je tradhtar. Po qa jam tradhtar unë? Po, Ti pra, del aty tu mu loni gropat e s'pa rru, pas një për të mulu gropat e për të thonë buk. O zotni, po pse sha venin do dhe, tu kënë horë. Po shoku, s'po shaj venin tim, po them nuk rrihet në venin tim, valla, unë shqiptar ti du, s'po shaj shqiptar, se unë shqiptar jam. Po nuk e Mirë, di valla venin tim, se është vend që s'bohet mo. Atje vetëm ti do ngelesh, o shoku, se gjithë kanë ikë. Edhe ti do ngelesh anë nëpër male, kaçak. Ti që jem atë të vjetrë. Tu ku tu ku ka le gjyshi im ka vdek, tu do vdes no. Se ti e je ka. Pa ne them unë ti jam rapa botë, po gjithë kanë përparuar nëpër Europë, nëpër kanë bërë lekë pa Ti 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 ke po, ti që ke përparu Po shoku, por del robi në Europë më hap sytë me bënë lekë me punuar, që kush po pyet për. për për Shqipërinë, ova Shqipëria është për të bo lek në Europë, shko prish në lek Shqipërinë rrije i muj vere, shijoje, bone shtëpi atje ta kesh kur shkosh mos shkosh nëpër hotele, e kaq është se s'rrihet mo në Shqipërie. A se shef ti çfarë po bëjnë, po dalin protest për ditë, po i rref, po i rref shteti vet njerëzit. I thu mu, je tradhtar se s'do venin.